Gjuetia nuk u ndalua se këta kanë një shqetësim të madh. Rilindja kishte një shqetësim të madh për të ruajtur po themi kafshët edhe mjedisin. Edhe shpendët. Gjuetia u ndalua sepse në periudhën që u vendos moratoriumi, Shqipëria ishte mbushur dhe kanabizuar cepë me cepë. Dhe gjuetarët mund të ishin po them agent apo njerëz të cilët do kalonin në toka të cilat ishin të mbjella me kanabis. Dhe gjuetia në fakt, sepse kur diskuton edhe thon, disa mund thon, sidomos ambientalistët, thon që po takove gjuetarët dhe i mendoj si njerëz të egër, cilët duan të vrasin edhe të shkatrojnë. Në fakt është e kundërta. Gjuetarët që e kanë pasion, që e kanë sport, që jetojnë edhe ndjejnë gjuetin, e ruajnë, siç po e diskutoni dhe ju sot. E ruajnë sepse nesër do shkojnë prapë. Duan që të shumohet, duan që të jetë më mirë. Çka ka ndodhur sot? Si me të gjitha. Vendoset gjasë me ligj për ndërtimet pa leje, s'ka mbetur fshata dhe qytet për insuvatim duke ju marrë lek. Vendoset moratorium për gjuetin, ndërkohë që bëhet gjuetin në mënyrë të palishme, me drita, me lloj-lloj metodash. Imituse, të cilat janë torturuse, apo jo?